Ministri Lavrov vetëm se i dha vërtetësi deklaratave të cilët i kam thënë në të kaluarën në lidhje me Open Balkan. Kështu që unë vazhdoj të mendoj që iniciativat rajonale duhet kenë për bazë interesat geopolitike që kanë shtetet që bëjnë pjesë në këtë iniciativë rajonale. Kjo ka qenë deklarata ime dhe qëndrimi i Aleancës për Shqiptarët prej para 2 vitesh më duket ose kur u paralajmërua e zona e mini Schengeni, dhe kjo është në vazhdimësi deklarata jonë konsistente në lidhje me Open Balkan. Open Balkan, një, duhet të ketë për bazë që shtetet që bëjnë pjesë të jenë geopolitikisht në një sferë interesi dhe jo në sferën e interesi që është antidemokratike, antidrejtave të njeriut dhe antijetës, si që po dëshmojë të një edhe me agresionin rusë në Ukrajinë. Prandaj, mendoj që vendet e Ballkanit Perëndimor, që janë anëtare të NATO-s, do duhet të rishqyrtojnë pozicionet e veta në lidhje me këtë çështje. Ana tjetër, një element tjetër, po ashtu më i rëndësishëm, dhe që ka të bëjë me faktorin politik shqiptar, qoftë me Republikën e Shqipërisë, qoftë me qëndrimet e politik bërësve këtu në Maqedoninë e Veriut, së mund të them në Kosovë, sepse atje janë unik në qëndrimin që nuk mund të ketë, nuk Kosova nuk duhet të jetë pjesë e kësaj iniciative. Dhe pikërisht, unë mendoj që faktori politik shqiptar, çdo iniciativë me Serbinë, çështjen e parë që duhet ta shtrojë në tavolinë është Kosova. Serbia nuk e fsheh pretendimet territoriale që i ka ndaj Kosovës, dhe këtë edhe njëherë rifeksoi presidenti i Serbisë Vučić në para ca ditësh kur dhe bëri betimin për mandatin tjetër që u zgjodh për president, apo dhe si tillë do duhet të rishqyrtojnë, nuk po them iniciativën rajonale të vendeve të bashkimit të Ballkanit Perëndimor, por të rishqyrtojnë pjesëmarrjen ose jo të Serbisë brenda për brenda kësaj iniciative. Vazhdoj ta them të njëjtin qëndrim, por shkak se nuk ka ndryshuar asgjë prej kur e kemi thënë qëndrimin e parë. Kushti i parë që duhet plotësuar është pavarësia e Kosovës. Dhe për sa kohë që nuk plotësohet ky kusht, as nuk duhet diskutohet pjesëmarrja e Shqipërisë, por edhe e Maqedonisë së Veriut dhe vendeve tjera që janë anëtare në NATO në këtë iniciativë që quhet Ballkani i Hapur. Pastaj këtu ka edhe një element tjetër, që unë e kam thënë edhe këtu në parlament. Në kohën kur u kriju edhe kjo shumicë e re me kryeministër Kovacevski, një ndër pikat e programit qeveritar është Ballkani i Hapur. Apo dhe u kam bërë thirrje deputetëve shqiptar që të kenë kujdes se çfarë votojmë, sepse është me të vërtetë një çështje goxha e ndjeshme. Në qoftë se keni parasysh rrugtimin e Serbisë për në bashkimin Europian. Ato i kanë hapë negociatët në bashkimin Europian, mirë po, deklarata e kancelares, ish kancelares Merkel, ishte shumë e qartë dhe qëndrimi Gjerman, që në procesin e antarësimit për në BE, Serbia e ka pa tjetër, deri në fund, të njohë pavarësinë e Kosovës. Open Balkani, dhe duhet të thënë edhe një vërtet tjetër shumë e madhe. Vetëm se i garanton Serbisë që të anashkaloj njohjen e Kosovës si shtetë të pavarë. Nga nga tjetër, duke pas parasysh që Serbia në aspektin ekonomik është shteti më i fort brenda për brenda kësa iniciative rajonale, lindë pyetja logjike, që nevoj do të kishtë Serbia të bëhet pjesë e tregut, po them, të bashkimit Europian, kur me Ballkanin Perëndimor mund të krijoj një treg për të vetin dhe një union Europian që do të udhëqet nga Serbia. Gjermania e Europës, në rastin konkret, do t'ishte Serbia e Ballkanit. Dhe në këtë drejtim, në qofë se do t'më lejohet flasë një jargon popullor, në qofë se e ke hasën, nuk bënd t'a bësht fort ekonomikisht. Përfitime ekonomike, nga kjo lloj formë e Ballkanit të hapur që po bëhet, në rastin konkret, nxjerr vetëm Serbia. Të pallogaritshme janë të gjërat përfitime tjera që mund t'i marrin qytetarët e Shqipërisë dhe të Maqedonisë, dhe absurde është kur i dëgjojmë politikanët shqiptarë që thonë që të vetëm një argument të cilën janë mbështesin dhe thonë pse duhet jemi pjesë Ballkanit të hapur, është
nuk i shohin dot, bëhesh kanë shumë kolona dhe radhë makinash të shtunave të djelave e tjere tjere. Po kjo nuk është pa tjetër të regulohet në përmjet Serbisë, kjo regulohet në marveshjet ndërmjet dy shteteve. Pse mos ketë një iniciativë rajonale me shtetet tjera të Ballkanit Perëndimor dhe Serbia të presë radhën derisa mos ketë dilema se nga është orientuar. Është pro Perëndimit apo është pro Rusisë. Edhe shumë tema tjera. Për shembull, asesi nuk është llogaritur që në këtë Ballkan të hapur, në këtë iniciativë rajonale që do të kishte për qëllim lëvizjen e mallrave të njerëzve e të shërbimeve, që është në bazën e edhe të Bashkimit Evropian, a është zgjedhur çështja e deficitit tregtar që krijohet ndërmjet shteteve, sepse në Bashkimin Evropian paguhet deficiti tregtar. Meqofse si pasojë e shkëmbimit tregtar ndërmjet dy vendeve, njëri nga vendet vetëm përfiton, ky vend që përfiton duhet një pjesë të atyre përfitimeve t'ia çojë vendit tjetër. Këtu as pak nuk llogaritet kjo gjë. Nëse llogariti kanë bërë që këtë të mirë dhe këto para që do t'i fitojë Serbia do t'i çojë në Kosovë, në Mitrovicë dhe në zona tjera ku hedh qindra miliona për t'i bërë miliarda për destabilizu Kosovën, jo falënderit, por shqiptarët duhet t'i thuan stop kësaj iniciative. Nga Tirana, nga Shkupi dhe nga Prishtina. Ndryshe, vetëm se mund në ripërsëritet histori. Dhe nuk fola për segmentin tjetër, se çfarë duhet bëjë Serbia për para se tullet në negociata edhe bëhet pjesë e këtyre nismave regionale, sepse shekulli 20 ka qenë shekulli që në vazhdimësi ka zhduk shqiptar nga ana po të njëjtëve aktorë sërbë, shtetit sërbë, po them, nuk po merrem me popujt, gjysë milioni shqiptar janë zhduk në luftrat ballkanike, komplet periudha e gjithë shekullit 20 ka qenë kualifikuar me genocid ndaj shqiptarëve, nuk ka se si shpjegohet ndryshe marrëveshja turko-jugoslave që shpërnguli nga Kosova e Maqedonia, përsëri mbi gjysë milioni e më tepër shqiptar. Vitet 90-ta janë shumë të freskëta dhe akoma janë gjallë viktimat e përdhunimeve të vajzave dhe motrave dhe nënave tonë që janë me 10 mijëra, janë me mijëra njerëzit të cilët nuk janë gjetur. Sot e kësaj dite nuk u dihet edhe varri, linë pyetja kush i fsheh, Serbia, kush tjetër, apo, dhe nuk jep informata në lidhje me këtë, dhe prandaj unë mendoj që nuk ka ndryshuar gjë nga qasja e Serbisë, përkundrazi, gjërat kanë lëvizur akoma më thellë dhe nuk ka asnjë kuptim që të ekzistojë kjo iniciativë Ballkani i hapur, ose do të kishte kuptim, po pa Serbinë brenda.